E quajtur zakonisht alergjia rërës, dermatiti i plazhit, është një çrregullim që prek më shumë se sa mendoni. Iritimi i shkaktuar nga rëra mund të shfaqet me shumë simptoma që mund të jenë edhe shumë të bezdisshme, duke na prishur në shumicën e rasave pushime të buzdetit. Iritimi i rërës është një pasojë bezdisshme që prek ata që frekuentojnë plazhin në verë dhe kanë lëkurë delikate. Në fakt, zakonisht është më e zakonshme tek fëmijët dhe tek të moshuarit ose ata që tashmë vuajnë nga probleme të tjera shëndetësore. Reaksioni alergjik shfaqet me simptoma që mund të jenë të ndryshme në varësi të rastit. Neve do t'ju tregojmë disa nga simptomat. Simptoma e parë, njolla të kuqe, kruarje intensive, djegje, urtikarie, thatësi, qarje, gjakderdhje në raste të rënda.